të rinj dhe të rejat nga gjithë Shqipëria që, si të thuash, kanë dhënë një kontribut për punën në komunitetin ku ata jetojnë, janë vlerësuar publikisht përmes një nisme, e cila tashmë është bërë si traditë çdo vit për të vlerësuar të rinjt në tre kategori: në shoqërinë civile, median dhe politikën. Dorina Kuka, që është antare e Këshillit Bashkiak e Partisë Socialiste, është sociologe me profesion, drejtoreshe shkollës Alidemi, vlerësuar e dyta në listën e përzgjedhjeve dhe nominuar në këtë listë ku është votuar online që prej datës 2 deri në datën 15 dhjetor. Arsyeja sepse ajo është futur politikës dhe si e ndan këtë lloj karriere si sociologe, drejtore shkolle dhe antare e Këshillit Bashkiak, unë kam të ftuar në studio. Kënaqësi që ju kam, Dorina. Faleminderit që erdhët. Kënaqësia është ime, ju falenderoj për ftesën tuaj. Është një studio jashtëzakonshme. Faleminderit. Në fakt është një motivim i madh të jesh pikërisht në këtë listë dhe në këtë nismë që është tashmë traditë e çdo viti. Të rinjt në Shqipëri 2016. E vlerësuar e dyta në kategorinë për politikën, pra në ndarjen e kësaj kategorie. Ku mendon se konsiston, si të thuash, vlerësimi dhe nominimi? Në fakt ishte një nominim online, ishte një garë e ashpër, do të thosha, deri në momentin e fundit. Luanim shumë avantazhe, shpeshherë dilja në avantazh, kisha mbështetje maksimale dhe unë falenderoj gjithë ata që më vlerësuan të jem e dyta. Unë mendoj që zëri çdo të reje dhe të rinjve duhet të bashkohet për të qenë një forcë e vetme, jo vetëm në fushat e politikës, por në çdo fushë. Ervin Saljani ishte i përzgjedhur i parë, si të thuash, për këtë, për kategorinë e të rinjve në politikë. Duke qenë sociologe dhe duke qenë drejtoreshe institucioni shkollor, çfarë të tërhoqit drejt politikës? Në fakt, ajo çfarë më tërhoqi drejt politikës është të qenit femër, për të dashur të përfshihem në 50% që tashmë ne po mundohemi të hym në kuotat 50% femra, duhet të përfshihet në vendimarrje, përveç se është nën, është një vendimarrëse shumë e mirë dhe ne po shohim që ne kemi shumë ministre femra. Pra, mund të thosha që femra është një forcë shumë e madhe dhe të bëhen së bashku femrat bën një uragan i fuqishëm. Si mendon se mund të ndryshojë fytyra e politikës? Duke guxuar, duke qenë vetvetja, duke i bashkuar të gjitha gratë dhe të rejat, për të qenë së bashku, jo vetëm në aktivitete politike, po për dhënë mendime të tyre personale. Para pak ditësh ne kemi patur dhe kemi realizuar të rinjt e Këshillit Bashkiak, kemi lançuar lancën e të rinjve dhe kemi thirrur të gjithë të rinjt që të marrin pjesë në vendimet që ne do të marrim Këshill Bashkiak, pasi në Këshill Bashkiak ne përfaqësojmë qytetarët dhe kush më mirë se të rinjt mund të japin kontributin me mendimet e tyre. Edhe sigurisht që këto janë vetëm fillimet, këto janë hapat e para të Dorinës në politikë. Por të kalojmë pak të Dorina tjetër, sepse ju jeni sociologe, ju jeni dhe drejtoreshe shkollës Alidemi. Çfarë marrëdhënie keni me nxënësit? Si është marrëdhënia juaj si sociologe dhe si drejtoresh shkolle? Në fakt, kjo është pjesa më e bukur që unë do të lançoja sot. Marrëdhënia ime me nxënësit është një marrëdhënie miqësore. Mundohem t'i kem shumë miq dhe nuk i konsideroj nxënësit në të mirë dhe të këqij. Pa diskutim, të gjithë janë të mrekullueshëm. Nëse do pyesnim çdo prind se si ishte fëmia e tij, do të thoshte që fëmia im është i mrekullueshëm. Dhe unë kështu gjykoj. Dhe të gjithë i kam miq shumë të mirë. Dhe me nxënësit që ndoshta janë pak më çapkën, unë kam marrëdhënie më të mirë dhe më të ngushtë me ta. Dhe ja kam dalë që sot ata të ndryshojnë dhe rezultatet dhe të jenë një shembull për shkollën Alidemi. Okay, si antare e Këshillit Bashkiak, si e organizon kohën, duke qenë se edhe koha në shkollë të merr punë, por edhe profesioni juaj si sociologe? Në fakt është e vërtet, por kam patur mbështetje edhe nga im shoq, se unë jam nën e dy djemve. Dhe në shkollë angazhimi im është maksimal, por nuk harroj të kem edhe detyrimet e mia ndaj Këshillit Bashkiak. Ne kemi lançuar aleancën e grave këshilltare në Bashkinë e Tiranës. Një aleancë që tashmë i ka dhënë gruas fuqinë edhe vëmendjen e merituar, duke vazhduar më tej. Ka më tej për femra apo meshkuj? Femra është aleanca e grave. Në Këshillin Bashkiak është 50%. Kështu që është hera e parë që në Këshillin Bashkiak është arritur kuota. Ne shpresojmë, duke qenë se së fundmi kemi bërë aktivitete dhe kemi kërkuar që kuota të jetë në parlament, urojmë që të realizohet kjo kuotë. Dhe më pas kemi lançuar aleancën e këshilltarëve në Vlorë, ku kemi qenë pjesëmarrëse, dhe para dy ditësh aleancën e Beratit, zonjave këshilltare. Dhe është një nismë vërtet shumë e mirë. Të mendosh që gratë jo vetëm janë të përfshira në fushën e politikës, por
shpesh herë të vlerësuara dhe shpesh herë ne kemi nevojë të dëgjohemi. Zëri duhet dëgjuar. Dorina, nuk është hera e parë në fakt që ju jeni në këto listat nismat nominuese për të vlerësuar kontributin edhe atë çka ju jepni në komunitetin ku jetoni apo në fushën që dëshironi që të jeni sa më lart. Pasi edhe vjet ju jeni vlerësuar, si të thuash, dhe jeni në listën e tret parve si gruaja e vitit 2015, një tjetër nismë për të vlerësuar të rinjtë dhe aktivitetin e tyre në politikë. Ka qenë një privilegj rastësor dhe vjet në fakt, kur e pash veten e nominuar, dhe unë jam habitur në fakt që kam dalë treta dhe falenderoj gjithë ata që kanë besuar që unë t'jem e treta. Faleminderit Dorina që ishe në Vila 24, uroj shumë suksese në të treja fushat. Faleminderit dhe ju uroj gëzuar festat. Gëzuar gjithashtu dhe për ju, faleminderit dhe ju që na keni ndjekur të dashur miq, ne do të shihemi sërish nesër në programin Vila 24, kalofshi bukur.